Det är det där. Så att jag menar lektionen är fundet för paket Excelit. Du är trött om ni grupp ta tematik av sig även då som är trött om bland att i lektionet. Si fillim do të trajtojmë nëse një dokument në fakt është ndryshu, a mund të paraqet një ndryshimet ose a mund të ishini ndryshimet që edhe prej kuj parimisht janë bërë këtë ndryshime. Fillimisht ekzistojnë disa prej metoda cilat punën mi pa në Excel se kush prej persona ka bërë ndryshime dhe saktësisht që ka ka ndryshu, një numër, një vlerë numerike, një pjesë të shkrimit ose që ka të qoftë në këtë pjesë të Excelit. Fillimisht për ta pasur këtë opcion dhe mësojnë një nën kategoritë shtimit opcionov, në qenë se këj opcioni që ne përkërkojmë është tek review, po më talisht nuk e kemi në pjesën e fundit të saj. Si mund të ashtojmë një funksion 3 këto, është për mes komandës file, shkojmë more, pastaj option, opcion. Këtë rrasë ku kalojmë të opcionet, e kemi dhe pjesën e inkuporimit të ribonit. Nëse kujtohet në pjesën e parë, kemë diskutu edhe ribonin si tërësisë o si funksion. Këtë rrasë të rëndësishmë është mi vendosë gjitha komandat. Hapi 2 që ka do të me pas parasysh është me ditë lojnë e komandës që pëtë nëvitet, me qenë se këtë ka shumë komandat cilat mund të inkuperohen. Këtë rast ka komandat drejt për drejta dhe jo komandat drejt për drejta. Për shkoj dhe për gjej në fakt saksisht fajlin ose saksisht komandat cilin në nëvitet. Komandat fillon me të, tani, okej, është kjo komandat këto në fakt. Po pare se me vendos, duhet me specifiku në fakt në cilën prej opcionev dhe me vendos këtë kulloj komande. Këtë ras për vendosit të review, në qënë të review vendoset, kriot një tap i ri, edhe në këtë rast, barë që abonat në tapin e ri. Në këtë rast, new group mund të mërtohët, që ka të që vendos një jo për me mërtohë, këtë rast mund të vendos një një simbol, edhe ti tregoni për shambull me një përbëjt trek. Këtë atë vetëm të ndryshoj jamre. Ok. Shkojmë ok. Ok. Shkojmë review. Ok. Të kontrollojmë në njerëme që nësë ka dalë. Vëtë një sekundë. Ok. O shkriju si tap i ri. Këtë atë vetëm të krejeme që nësë nuk në në vitet si tap si ri. Këshim. E marim të këtë apps të këtu, klikojmë me djathën dhe kryojmë një grupë brenda kësaj. Në këtë rast për barët i këtë pjesën në file-it, të kjo pjesë all tabs, vetëm në vitët key all commands, për shërët se këtu janë komanda, nuk janë tabs. Këtë të prapë, të gjojmë ku ishte më parë. Okej, vendosim më të partim këto, shkojmë okej. Të në këtë rrasë nëse shkojmë të review e kemi si të vendosët. Që ke në shërbën kjo, edhe pëse është rëndësishme të vendosët. Për shambu, që atë tekstit mund të ashojnë ndryshimin që dikur shë e bjen të kë pjesë a jonë. E fillimisht, këtë pjesën Julia, vetëm për i ndryshoj disa për e donëme që nëse kjo është goasartimit, e përfundimi gjatësia kohës edhe qëfar veprimi ka më kërkërës tjesht një agent e planifikume për një event cilën vetëse e ke marrë si shambull edhe në këtë rast përdu me vendosë për shambull për kategorin për njënë për kategorive dhe mi të rëgu që nëse më ndryshon ose nëse bëhet në ndryshim për personat të caktum me të njoftu për një ndryshim të til. Okej, në këtë rast përgjohen janën prej opcionov ose përshtojnë një opcion të ri varet qërto që vendosim. Në këtë rast mund të vendosim në këtë rastin këto ose mund të kryojmë edhe një opcion të ri varet krejt prej juve si opcion. Në qënë se këtu e kemi një pikvyjt e cilën duhet të zëvëndsojmë bëvendosit të një shkrim fakt cilën ju tim. Okej, edhe në këtë rast po vazhdojnë fakt me inkuporu. Në këtë rrasë me bëna një ndryshim këto edhe, okej, nëse dojmë për shambull me këtë dokumentin e tjil me rujtë edhe si të ndryshim që i bëna të në ta mu
facilitu një performance dhe më ndjek prej algoritmave dhe njëtë në komi ju ndimu juve me pasë kush ka po këtë ndryshem. Okej, fillimisht shkojmë të kjo pjesa këtu dhe në pjesën e parë. Pjesën e parë aktivizohen pjesa e këtyne, të cilat janë tract, që në ndimojnë fakt me detektu kurse që në ka ndryshu pozicionën së në qato që në ka ndryshu brenda pjesës sonë. Po du me bo për krejt salesat, jo për një, jo për një datë për shumë, po për qëllë salesat dhe kush e ka ba, kush do që e ban këtë ndryshim, qka do që i ban brenda këtina dhe ku, nëse do me saksu në një pozicion, po në këtë rrasë e këmë ba alë, po du këtë këtë pjesën, shkojmë okej prap, okej, edhe tash është e aktivizume, të më thonë është e aktivizume si veprim. Qka do që i bojmë ndryshime një, okej, përshini që na u ofru një opcion, në këtë rast, po të regon që Ram Hajraj, me datën 5.11.2020, në orën 8.11, ka bo një ndryshim në IE13, që është kolona dhe reshti, prej julje në pika, ose ku do që bojmë një ndryshim në. Këtë rast, këtu nëse bojmë një ndryshim, unë përbëj vëqë pika, pas ju mundimi paraqit, këtu nga të regon, përshini që edhe nëse unë ju dërgoj këtë dokumentin e njëjtë, po këthejmë prapë nëse ju dërgojnë dokumentin e një IT juve dhe ju i bani disa ndryshime tila, kjo automatikisht i një si më tregon personit në fakt që këtu ndryshimi janë bo pikti personi. Kjo vlerë më shumë kur keni detyra caktume dhe i dërgojnë për rishikim, kjo formë ju ndihmon në fakt me pasë ku është ndryshu ma shpejt, po pas nevoj për shambull me verifiku këtë shkrymin, automatikisht mundi me verifiku ku të që shkru një diqka. Okej, dhe këtu nëse vendosani, ku të që vendos një diqka këtu pju përcaktojnë faktor dhe pju tërgojnë se këtë ndryshim është bo pi x personit. Okej, kjo pjesa ku paraqitet. Nëse përdojmë me pa dhe historinë e këtyn e ndryshimëv, klikojmë prapë në formatin që e patëm, edhe e shtojmë një new sheet për me pa historinë. Që e bjen kjo? Mund të shihet në fakt edhe historia e këtyne ndryshime. Nëse hapim për shembull një file 3 dhe shkruajmë history. Vitsa për figurativisht me ekzisto. Nuk është ka rëgumë që nëse nuk e kam history, nuk e kam të njëjtën që për përcaktoj history. Oshtë të rezervumë të të cjamër. Në këtë rast, kjo vlenë vetëm për personën që për cjellë këtë pjesë. Në këtë rast përbëj një tri pika dhe përfisje opcion. Në këtë rast, kurse që sa të që bojmë ndryshime dhe vazhdojmë me bojmë ndryshime, në fakt në kësu formë në paraqiten këtu ndryshime. Pastaj në fakt këtu ndryshime në krejt në fund të dokumentit. Hapim prap një Excel, në këtë rast kemi Excel-en të ofisi, që kam edhe ushtrime që kam marrë. Në këtë rast, nëse klikojmë prapë në formën e njëjtë. Not now. Edhe këtu mundem i pa automatikisht çdo ndryshim. Për shembull, këtë ndryshim, për shembull, nëse dën me pranu ose jo. Të jap mundësinë edhe me pranu, edhe me refuzu ose me pranu gjitha ndryshimet. Për shembull, dikush ka bërë ndryshim në këtë rastonë, ose shefi jo, ose kolegu i punës, ose kushtë të qoftë, edhe ju pëtëni mi a pranu këtë ndryshime që i këj ka bo, ose pëtëni mi a rëfëzu këtë ndryshime që i këj ka bo. Në këtë rast shkojmë për mes opcionit këtu, dhe në japë nëse dojmë i bo krejt për shembol, në klikojmë këtu nëse në të regon që rasti parë është kë, e pranova, në këtë rast rasti 2 për thate ka ndryshu kësë forme, e pranova rastin e 3 për du me refuzu. Të më thonë këta nuk po më lehen me ndryshu, nuk pja aprovoj ndryshimin e ti, kjo vlen vetëm për ato që e kryon dokumentin, në këtë rast vetëm për personin që kryon dokumentin, për jo për gjithë.
kjo vlen vetëm për personin që e krijon dokumentin. Nuk lejohet aprovimi prej qeshve, veç për personin që prapë krijon dokumentin e tillë. Kjo forma që zakonisht paraqitet te kjo pjesë, që ndihmon juve me kuptu prej pjesën e saj. Kemi edhe një opcion tjetër, ku nuk do me bon kësu forme, ku mi pa ndryshimet ose diçka, po do mi jep komente. Shkojmë okej, okay, po kthejmë prap, shkojmë tek njënin prej opciona, për shkakun këtë rast këtu, edhe japim koment, nuk e ndryshojmë, po vetëm japim koment, për shkakun i thojmë, kjo pjesë duhet ndryshohet, edhe shkojmë kështu, kjo pjesë duhet të ndryshohet. Ose të përshtatet, për shembull. Varet për juve se qëfar formë e artikuloni edhe formoni një veprim tillë. Asi e dytë, në fakt, kjo është e thjesht, nuk jo, se personi mund t'a shë. Në shë, një thonë vetëm klikoni afer saj, dhe ju shfaqit. Kjo pjesa me t'ku që lartë, na paraqet që, ose na tregon që kemi një koment sa këtu brenda, dhe na mund të vazhdojmë pasaj me adaptim të komentet që na kon jep. Kjo është forma e komentet, nëse dojmë i editu komentet, ose qka do qoftë, në fakt, na jep opcionin për editim të komentet, për shembull, në këtë rast nuk i kam këto pikat, po du me hap një dokument, një koment tjetër, po kthej në brapa prap, ose po du në fakt me fshi një koment tjil, ose po du me vazhdu në komentin e dytë, për shemb, vazhdu në komentin e dytë, ose kthej, në këtë rast në tregoj që nuk kemi, ose po du me pa gjitha komentet që vetë si kemi jep, edhe kjo ju ndihmon shumë, fakt, në kur keni me jep, zakonisht, komente dikuj, në i personi, në fakt, që është i rëndësishëm për punën juve, ka nevojë më ndryshu disa gjështje, kështu më radhë, fakt. Vazhdojmë leksionin e dytë. Leksioni i dytë kryesisht ka të bëjë me inspektimin e një flete punuese, edhe ruajtjen e saj, ose aspektin e pjesës ruajtjes të saj prej ndonjë kishpërdorimit më shumë, e që diçka që mund të jetë një farë forme prezente tek secili që punon me pjesën e saj. Në këtë rast është një mënyrë që ofrojnë vetëm pjesa e Microsoft Office-it 3, ofrojnë edhe mundësinë e inspektimit të dokumentit nëse i ka plotësu kurnizat ose është i përshtatshëm për punë. Në këtë rast inspektimi i tillë bëhet përmes komandës file dhe shkojmë tek komanda info, pastaj shkojmë fakt tek pjesa e inspektimit. Pjesa e inspektimit është kjo, inspect documents, edhe nga të regon, shambull, nëse dojmë brenda një dokumenti, një po krejt të veprime i kemi. Për shambull, nëse në dojmë po a i kemi komente që i kemi jep, a i kemi përstatjen dokumentit në fakt, a i kemi një plan detyrav, a i kemi një model dhanav, ose që ka të qoftë. Nëse dojmë po a i kemi, për konsideraj edhe këta, a kemi të insertum dhe një link në këtë pjesë dhe përdu me bojë inspektimin. Ok, për në tregon në fakt që komente nuk kemi, në këtë rrasë nëse dojmë e fshi këtë pjesë, e fshim, për në thot që kjo e dyta nuk përshtatet për shkak që nuk ka dokument, nuk ka autor dokumentit, për në tregon që nuk ka autor dokumentit, për në tregon që ka probleme edhe me pjesën e workbook, me pjesën e fletës punuese, edhe për thëtë që printeri nuk është proporcional në fakt edhe nuk e ka një security print password. Këtë rast të tëmë për në tregon edhe të kjo emri në fakt për në thëtë që nuk gjindë dhe në jemi një caktu ose mund tjetë fshirë për juve. Në këtë rast kjo në inspekton nëse do me bërë ri inspektim, pra për fshim, nëse nuk përshtatet për neve, ju vi që fshinin këtë rast. Nëse nuk ju vyjtë në përshambull këto dy parat, ju vi që kaloni i tregoni sistemi që është mirë. Kjo ju ndimon në fakt shumë ku të bën inspektime, zakonisht inspektime të dokumentet tjuve, dhe ju ndimon me inspektu me që nëse i kini përshtat gjitha prej dokumente, ose i kini përshtat gjitha prej qërshë të rëndësishme. Që është një qërshë i këtë jetër, që dhe lidhet me ruajtjen e privatësisë dokumentit, është edhe pjesa në fakt ku dokumentit caktum është pjesa parë, i jepim në fakt një qasjet kufizum, ose i jepim varsish prej kategorisë në fakt. Në këtë rast për du me më shpjegu këtë,
Ok, klikojmë kët, shkojmë ok. Ok, në këtë rast t'ja jep një autorit, përshin një pjesë larë, ku i thotë nëse dënë me editu. Në këtë rast t'ja jep mundësin vish me pa, përshka që për një nivell i sigurisë. Shkojmë ok, ok prapë. Dhe ju jep vish një nivell i sigurisë, përshka mu nuk krejohet ndërhyrja, nuk krejohet kurgja, nuk krejohet me fshiu se kurgjo tjetër, po lejohet nëse e bëni edit. Ok, nëse dëni me printu, kjo ju ka ndohë shpesh juve me para aste tila, ku kini pasë në fakt një shambull til lartë. Ju jep një notification që ju tregon që dokumenti në fakt nuk ka nevoj për editim, orë vesh për shikim, për nësë që ju mendoni që duhet të editojt, ju mund klikoni të editoni një dokument til. Kjo është një formë e dytë se që është mund të mësohë kjo pjesa e saj. Ok, po vazhdojmë me shambullin tjetër. Kemi hyrë në fakt e një fazë tjetër, që është pak nivel ma i avancun se sa nivele tjera, nuk e di se sa kini punu me pivot table, po në këtë rast besoj që nuk ju ndihmon ndërhyni vetëm në pivot table, duhet i mësoni prej fillimi gjitha për këtyne formal, dhe pastaj në fakt gradualisht do e mësoni edhe formën e pivot table. Pivot table për ndryshe, konsiderohet një opcion ndërlidhës i fletave punuese që na lehtëson në fakt punën me tabela me dhëna shumë fishuame. Në këtë rast, nëse dojmë për shembull për kësaj tabele, mi marr vetëm dy prej komandave tyne, jo gjithë tabelen, na mund ta bëjmë atë. Thjesht është një procedurë që duhet me ndjek dhe me përcaktuar. Shembull, hobi parë që duhet me bënë pivot table është jezimi ose seleksionimi gjithë fletës punuse. Këtë rast gjithë përmbajtjes fletës punuse. Hapi dy cilin duhet të bëni është të shkoni në pjesën e komandës insert dhe keni pivot table. Pivot table në ndërlidhe tabelare. Pelo emërtimin qështu që është e përcaktume, për du me hap një worksheet 3 për një tabel 3, të ne shohim që ka pëdojmë me ba. Këllimisht im ba një mend këtu dhana, është personi shit, regioni, numri regjistrimi tina, shitje që i ka bo aji, ose përësi që i ka bo, edhe mujt, kur i ka bo këtu përësi. Këtë ras pëllo table 1, shkojmë OK. OK, në ku hapë, më qenë se kem shit 1, në ku hapë shit 2. Në këtë ras pëshini në anën e djathë, në fakt pëshini disa prej komanda. Vi kujtohet që kemi pas sales person, e kemi pas region, account, order, amount, edhe month. Tash mund t'a vendosin njërën prej tynë. Në këtë rast po zgjelli, t'a vendosin në fakt sales person, edhe po t'u me vendos orders, shitjet e tynë. Përshini që nuk e kemi ma pjesën e gjithë tabeles, po kemi vish një pjesë të tabeles. Në këtë rast që ka ndohë, për shumë për fikët pjesën e parë. Okej, ose për vendosit të fundit, nësë më në përzigjat të leksionit, okej. Në këtë rast e kemi këtë pjesë, përshini që u kryu si rezultati kësaj faqë, kësaj këti procesi. Për shumë, nësë dojmë shtu prapë një regionin shumë këtyne, ose dojmë ja registru numër në registrimit, mja shtu ose muajtë. Shini, shambullu i të regonë se këtësish për janar, februar dhe mars, edhe në fond të nëzjerë një total të shqitje pëtyna. Këtë rast përgjeli vetëm një format tjesht, përgjeli këtë format të, për me kuptu rolin e pivot table. Në këtë rast që ka të që ndryshojmë, kjo është një mbledhje, për shambull nësë po, për këtë personin e parë, për shini që në ka mbledhë, në ka qitë veç një, vetëm të shkojtë e krasti, në ka qitë vetëm një person, për shini? Është vi që këtë personi parë, dhe më thonë, okej? Okay? Ata që këtë që ndryshojmë të këtë personi parë, për shumë nëse bojmë 1920, automatikisht neve të krasti parë në ndryshojmë vlera. Për shumë, për në tregonë si për cilin vler i referohet kjo. Nëse klikoni në fakt këto për largoj, për shumë se nuk da vinë tani. Okej, okay? Në këtë rast, që këtë përbëj për shumë bol 1100 këto, okej, 1100 dhe shkojmë të kjesa e vlerës. Okej, kjo në tregonë si cilin saksish është ndryshu. Shumë përbëj qita
867. Okay, vist kthejnë ambrapa. Okay, so. Këtë rast do zveprim dhe lidhet me pjesën tjetër dhe duhet ajunohet njët. Po qësh ajunohet kë proces i tjil? Thjesht ajunohen dhanat duke, në qenë se na i kemë bërë disa ndryshime, dhe i tash, po nuk i kemë ajunu. Ajunimi ty në bërë për mes data dhe refresh all, automatikisht ndryshohen dhanat e saj edhe për shtaten. Në këtë rast ndryshohen edhe dhanat e këtyne dy veprime që ne vetë se i kryjmë dhe i tash në fakt. Okej, për shini që u bërë 1100, është ndryshu, du më thamë, edhe është ajunu. Nëse dojmë edhe këtu mi ajunu, okej, ajunojmë për mes komandës tilë. Që na ndimojnë pivot table, është mi kryzu dy tabela që neve nuk avim krejt këtu dhana. Nëse shpjegojmë prap njëjtën, për dalë komë që në vatë, për shpjegojmë në trajtima zgjerum. Okej, tash vëdu me ardhë një pivot table, shkojmë insert pivot table, table 1 për bëj. Okej, këto për qësë nga pjesën këto. Edhe në këtë rast të pivot table 1, pivot vendosi vetëm këta dy. Po të nga tregon, abdojmë i vendosi të kolonat, abdojmë i vendosi si vlera, abdojmë i vendosi në filter. Filter është këtë pjesë a ka, në fakt. Okej, në këtë rast nuk i zjedhi muaj, po për zjedhi përsi që kanë bë. Këtë më ropa, okej, në këtë rast për marë përsit. Shino shuma e përësive nëse kemi vlerë shumë, në vendosë këto. Nëse kemi vlerë tjetër, në vendosë këto. Nëse kemi region, dhe më thonë është pjesë tekstuale, në vendosë këto. Okej, në këtë rast e vendosë të parën dhe të para fundit. Në formën tjetër, klikojmë këto pivot table, përbaj table 2. Okej, po të thaj që nuk është valide në këtë rast. O, është shambulli, shqit, me qenë të vishë në sekundë shkojmë tek vlera që pëtëm me bërë kryu, nuk në lija një faqë tjetër. Dra së të table 1 përpoj edhe këto. Okej, këtë rrasë është kjo është kryu, i kemi edhe teqin, teqin i me mund të leshtë të afshim. Okej, teqin për vendosi këtu ka fundi, përshka këmë pos më letë. Këto e vendosim edhe këto. Okej, okay, tash përdu me vendosë këtë edhe të fundit. Okej, okay? Dytën përdu me pa regionet, ku janë të përqendrum në bazë mujve. Dhe në tretën, përdu me vendosë, në fakt, në këtë rashkojmë të dhana që përdu me marë, pivot table 1, edhe në këtë rashkë përdu me gjithë tretën me këto, vetëm si figurative si proces. Përshini që një proces t'i, për kësej, një proces t'ilë që tabele kem ndane disa pjesë. Këto përfshim që s'pës ka ozgjëm. Këtë rrasë i kem ndane 3 pjesë. Tabele në njejt e kem ndane 3 pjesë. Që në ndimon jeve dhe me regulu dhanat ose mi sistemu dhanat. Kjo është pivot table. Për ndryshe, qdo ndryshim që bëhet në fletën e parë ose në pozicionin e parë. Okej, okay, përshkoj në këtë pjesë përbëj... 657. Okej, duhet të shkojmë tek pjesa ajunimit o refrekimi ose refreshi dhanat që paracektohet. Në këtë rast në shijen vetëm të rasti i ndryshimit edhe në të rekonë formën se sa i ka. Shumë këj person po të ka 1594. Vetëm pari person ka kaq shqitje. Nëse këshim ndryshu të refresh. Okej, po në tha që janë 10.000, përshini, tu është ndryshu automatikisht. Që dhe që ndryshojmë, përshemë nëse e bojmë këto, trote, përboj 3.699, nëse e bojmë refresh, shkojmë këto, e kemi ndryshume, përshini, përshë ndryshume. Parim ishtë në ndryshonë në gjithë të danë të krej tabelja. Kjo është një ndërlidhe që kryet ndryshë që të ndërlidhe tabelare, që në ndimonjeve me pas më atlet menajimin e dhanave dhe parimjesht të funksionimin me dhanat e tila. Këse është se i përket pivot table, mund të bëni edhe në format ndryshme, mund të ushtoni edhe me shambujt të ndryshme, varet krejt prej procesit që ju i ndikoni në fatë ose punoni me një proces tjetë. Përshkojmë në shambullin views,
Shumë livius kryesisht ka të bëj në fakt me të njëjtin shambo, po të vendosë edhe pjesën e përkëthejmë prapë të shumë li tjilë. Ok, kemi prapë pivot table, more pivot table, kemi ma shumë pivot table. Kemi këtë rasem shumë li njëjtë, po kemi ushtimin views. Ushtimi views bëhet për mes opcionit të njëjtë, e krijojmë një pivot table për mes insert dhe pivot table, pivot table 1. Ok, dhe në këtë rast përveç regionit që vendoset në këtë rast edhe shqitje, regionit shqitje, për shumë shqitjet në bazë regionit sa kanë qenë. Ok, kjo është një filtrim. Vendosim edhe filterin. Filterin në ndimon kjo pjesë e lartë, në tregon për cilat persona është vendosëm kjo filter. Për shumë mund të që ka në kuptoj me këto që kriju momentalisht, për shumë nëse neve për në tregon për qita, mund të ndryshojmë, përshin e për vendosë për ndryshim. Për shumë nëse jekum këtë personë edhe lajmë vetëm një, ok, për në tregon për këtë personë vetëm këtu ka pas shqitje, vetëm këtë region ka pas shqitje këtë personë. Këtu në ndimojnë farë pasaj mundimi shtu për tre persona, në tregon që këtëre persona kanë pas ka shqitje në tre vende. Kjo është ndëllilën me fazën e parë, që ka të që ndryshon ju të kjo pjesë, automatikisht në pivot table vendosën si tila, edhe ndryshohen si të tila. Në këtë rast, kemi mi shpjegu në fakte edhe vendosje në ndryshit që uen edhe slicker, vendosje në slicker o brenda saj. Vendosje slicker o bëhet për mes opcionit analyze, që është një pjesë, edhe vendosët pastaj në fakt për mes opcionit e insert slicker, ose vendosje slicker. Në këtë rast për vendosje për se cilin ka slicker, dhe shojnë, përshimi? I kemi të vendosu me slikera. Kjo zakonisht dëvlen ku dani me kriju një model në fakt që konsiderohet në ryshet developments në pjesën e Excelit ose në ndërtimin në fakt i një programi cili parimisht është i regullum si forme. Qa do që ndryshohet këto, automatikisht në vendosin në slikersat këto. Slikersat më ndryshohen edhe në gjyra, varet për juve në fakt, më ndryshohen edhe elementet tjera. Okej, okay, për shumë dhe ndryshojmë dhe kësaj për bëjtë që të qërë për ata. Edhe përshini, ku të që është e vendosëm? Përshini, ndryshojnë edhe këto. Për shumë dhe se vendosim këtë person, ndryshojnë edhe dana që e vendosën këto. Si kjesat në ndimojnë me pas ma kletë në fakt menagjimin e dana tila, po në këtë rasin këto, i largojnë në fakt disa prej forma, për shumë në këtë rasin në tregon për north, për këtë person, në fakt, ka pa, për me numër të identifikimit këtë, ka pas këtu shqitje në fakt për periullin janar, februar dhe mars. Për shumë nëse këqyri me ERST, janë vetëm këta persona, ERST, janë vetëm këta persona që kanë shqitë, për south, këta persona dhe vest, këta persona. Shtu që këtu slickers në ndimojnë në fakt me paqit vizualizim, pas të kemi mësu dhe pivot table charts, që janë format njëta, që ndimojnë ju vetë dhe me paraqit virtualisht një proces tjil, që undimon njerës të kuni shumë, edhe besoj që këtu Excel-i mësohet të e praktiku, që është baza parë, edhe mësohet gradualisht në fakt të punu vazhdimisht me një proces tjil. Nuk mësohet për një ditë absolut, në fakt edhe është kohë gjafësirë të mësohet për një periull një ditore. Mësohet ma gjatë, edhe zëkonisht mësohet në fakt të e apliku shpesh herë një veprim tjil. Okej, në këtë rast i kemi edhe slickers që kemi vendosë, slickersin, në këtë rast pelojmë veç për këtë pjesën këto, vetëm t'i fshim, mund t'i bëjmë refresh, mund t'i bëjmë cut, këtë rast pos jeli t'i bëj cut, vetëm një për në vitët për tina. Okej, edhe këtu për jeli gjitha, janë okej. Në këtë rast edhe këtu për jeli gjitha, përdu kretë regionet, okej, okay, i vendosa. Edhe në tash përdu me vendos qitë pjesën e qëtyne, grafikisht. Po me pivot table. Pivot table grafikisht vendoset për mes opcionit insert, edhe kemi pivot charts. Pivot charts, po du të më shku që të mund të danët në sarani që keni me morë, pivot charts, by table 1, edhe në këtë rast për zgjedi që pjesë i këtësi me konë cells edhe month. Ok, sa ose dhe month, për në vitet edhe pjesa e
vlerav të këtyne. Ok, të shkim orders ose ok, përvendosje orders. Orders është është më e përshtatshme që është janë shitje. Përshini që është vendosni grafik në pjesën e pivot tables. Përshini që është vendosën grafiku, në fakt, kjo është i përshtatshëm. Për shembull, nëse këtu e ndryshojmë e lojmë veç janari, automatikisht na u zhvendos grafiku. Për shembull, është i lëvizës, është dinamiku, është grafiku. Që do që vendosni këtu, për shembull, vendosim februar, këj na larguat, na vendos vetëm danët e februarit për personat që janë, ose sales person për duvish për një person me pa, këj automatikisht përshtatet, për shini? Përshtatet automatikisht në fakt të levaret, kjo është një forma e re e përdorimit chartsat, është formë dinamike, edhe ndryshohet varsisht prej opcionave ose kategorive që vetë se keni ju edhe vetë që që mendoni në fakt që ma të përshtashme. Ok, po vazhdojmë edhe me një pjesë që konsiderohet edhe leksioni fundit për këtë pjesë. Përse kam në disa hyrje të shkurtra mi bua në fakt edhe krejt në fund një leksion të veçantë. Ju shpjegoj se si mund të instaloni pjesën e Excelit, një formë një pjesë të Excelit për mes një metode ma thjesht, një performance për mes një metode free, në cilë ndimon juve në fakt me përdojrë një proces t'ilë dhe me përdojrë Excelet e reja, verzionet e reja, po flasjo verzionet pak më t'vjetra. Okej, e fundit, si trajtim, ka të bëjë kryesisht në fakt me pjesën e vendosjes qëllimit, që është një proces krejtësisht në veti. Okej, është kjo është tim i fundit, është një proces krejtësisht në veti. Një dojë morim njënën për i shambulleve, për morim këtë shambullin këto, edhe përdojme pasës me këtë budget, në fakt, nëse janë edhe me këtë qmim të personave, edhe me këtë qmim të rezervimit, sa persona mune mi, një farforme mune mi ftu. Që ka ndohë këtu? Për shambullë, kjo është algoritëm që i nëzjerë këtë qëllim, për shambullë, sa është numrit i mosafirve, që mune më nëzjerë për mes këti opcioni. Që ka vlem në këtë shambullë shpjegohet, është fillimisht të vendoset pjesa e qëllimit. Në këtë rast vendoset qëllimi i saj. Qëllimi vendoset për mes opcionit data, dhe shkojmë të këpjesa që ka pëdojmë e analizua. Kemi goal seek, që është vendosje qëllimit që dojme zhvillu në këtë rast. Hapi i parë është B4, me qenë që është i pozicionum në B4, përshini, është i pozicionum në B4. B4 dhe B5, përbojmë parimisht, B4 dhe B5, oke, vetëm t'i largohi këtë pjesën e këtyne, B4 dhe B5, vetëm sekundë fakt, B4 dhe B5. Ok, vendosim fakt B4 dhe B5, ose pëdojme vendos vetëm për B4. Në këtë rast vendosim ku pëdojme pozicionu setin, ok, pëdojme ku pëdojme pozicionu, edhe pëmendojme fakt që vlera musafirve me këtë qmim mund tjetë 500 musafir. Ose vlera në fakt e saj mund tjetë 500. Në këtë rast vlera e synume, është kjo vlera këto. Këtë rast, vlera si nume e budgetit 200 euro, po të ndojmë e pa mëmi ftu 500 musafir. Shkojmë OK. Vëtë një sekund. OK. Një sekund, së shkojmë. OK. Shkojmë edhe njerë në fatë, që të spumë lejon me nëzjerë një zëtë atilë. Shkojmë edhe njerë të kë... Ok, bëjmë B5, vlerën ku sotëm e vendosim, këtë rrasë e vendosim 500, dhe cilat prej kategorive dojmë i morën, këtë rrasë për dojmë i morë B4, ok, po na kalkulam dhe po na thot që me në vlerë 500 të budgetit pritun, një mund t'i kemi shpëndzime vadës e shpëndzimet e një individi për shambull, janë, nëse po përsupëzojmë që shpenzimit në një individi janë 500, në këtë rast për në thot që për 500 persona në duen 18.620
pikshtat në fakt euro. Ky është një algoritëm që na përshtat nuk më fund merve që thmo në njërë të sakt, po është një algoritëm që na ndimoneve me pas e qëfar veprim është mundëmi përfundu me një algoritëm tjilë. Për shumë kemë dhe shambuj tjerë që mund t'i aplikojmë dhe bëjmë 500 dhe në fund e kemi shambujën e kësaj për 4, më falni, është pjesa ku dëni me vendosë këtë vlerë dhe automatikisht në kalkulon për në tha që vlera për 500 persona. Kjo dalon varet sa i planifikojmë në mi thirë. Këtë rrasë nëse planifikojmë ma pak se 500 për shumë 100, vlera gjithmonë ndryshon, vë nuk është e njëjta, edhe në fund të marim vlerën e vendosjes. Kemi OK, kemi B5, vlerën e marrën. Do shkojmë OK, në fakt në këtë rrasë për në tha që është minus. Shumë nëse janë në 100 budget, nuk mune me arrit përshkak që rezervimi ose pjesa e rezervimit është e vogër, përshini, edhe pjesa e çmimit për person është 14.50. Me 100 nuk mune me iftu asë një person edhe dali minus përimisht. Ok, në këtë rast nuk mune me iftu asë një person. Për shumë nëse vlerën e vendosim 7.000, po përspëzoj, varet mundi mi bo shambujt në ndryshum, mundi mi përshku shambujt në njejt, dhe ju ndimon shumë me kuptu një e corit vendosjes e qëlimit. Kemi dhe rastit tjera ku mune me pa vendosin e qëlimit. Kemi dhe rastin këtu për shambull, ku do me vendos një pozicion, që kjo e fundit është 65, dhe të në të shë, është 65, vëqin e sekundë është 65. Ok, këtë rast këtu do me pa për shambull janë mbledhë krejt pik të studentit dhe na përsupozojmë sa mundet me kanë vlera e pikëve finale të saj. To u përpjestu krejt këto, është një loj mesatare që në tjerët, që më shkojmë këto, edhe në këtë rast të hapi parë është me vendos B7, po unë po përsupozojmë që janë 70 shembull, edhe të pjesa fundit e marrim pjesën e ku da mu vendosi si tilë. Në këtë rast B7 është, vlera është ma e vogën në këtë rast, edhe për në tha që nuk mund të veprohet, për shkak që vlera e parashikuar është më e madhe se sa vlera e përcaktuar në fillim fakt. Okej, në këtë rast kjo është një shembull që mundi më marr tjetër, mundi më marr dha shembuj tjerë që ju ndihmojnë juve me kuptu këtë proces më lehtë. Edhe ju ndihmon shumë me determinoni proces vendosjes së qëllimit që konsiderohet ndryshe. Kjo është pjesa e fundit e leksionit. Thjesht ekzistojnë edhe mënyra të ndryshme, tash është një hyrje tjetër. Në këtë rast është edhe pjesa e funksionave ose shembujve që kemi shpjeguar tani, që ka të bëjë kryesisht me vendosjen e ose në performancë shkarkimin e Microsoft Office. Shkarkimi i Microsoft Office mund të bëhet në iGet intro PC, që jam linkuar në fakt. Edhe mund shkojmë, kjo është linku që vendosë edhe në description tani. Këtu mund të shkojmë Office për shumë 2019. Ok, dhe automatikisht kemi Office ndryshum. Kjo është një ndër to për shumë. Kjo është Windows, i përmisht mund të morim edhe Office-in me Windows. Nësë kemi hiq, mund të morim Office-in zbashku me Windows. Po mund të morim edhe Office-in si Office. Në këtë rast, okej, okay, përmorim këtë fundit. Okej, okay, shkojmë këtë në fund, vëtë. Unë pjo të regoj vishë procedurën fillestare, përshkak që pjesa tjetër është e njëjtë si sa në forma tjera. Presim vishë pak, ndërë sa të përfundon kjo për e pjesë. Okej, okay, kjo përfundon në fakt edhe pas shkarkimit, vazhdoj me opcionet që na jepin, që janë opcionet tjeshtë, në fakt, të mund të arruajnë dikë, diku këtë funksion. I ka 3.6 giga që është zakonisht i madh në pjesën e saj, po PC-si mund shkarkohet përmes kësaj faqe që vendosim në pjesën e description dhe mund ta shihni si faqen këtë rast dhe mund t'ju ndihmoj shumë në shkarkimin e programeve të cilat në far forme janë me pagesë ose me iPhone tjetër. Ok, ju falimderoj që keni qenë deri tani në pjesë kësaj videos. Po shikojnë nëse kemi diçka tjetër në pjesën përmbyllëse dhe ju njoftoj që do fillojmë edhe me leksionin tjetër që ka të bëjë kryesisht me pjesën e vendosjes një testi
Që është matje një rive t'juve, të si të tjetë vetëm video, thjesht cilën ju të regoj se ku mund të klikoni për një vlerësim t'il, mund të ashin vlerësimin e juve, dhe pas vlerësimit ju dërgojmë dhanat për maksimalit dhe ju njoftojmë fakt për një proces t'il. Para se me përmbyllë, në fakt, të kemi edhe leksionin e fundit, i cili ju të regon se që shmuni mi bon këtu formula, për shemull, kem pa shumë herë nëse kem bon kësu forme, këtu formulat këtu, nëse mundi në dani mi bo edhe manualisht, ekziston mundësia mësë mi ju vendos heq automatikisht. Për shemë, mësë ka të që vendosni këtu. Okay, nëse du këtu prej geometrike, në fakt mi nëzirë të rezultate geometrike, më mi nëzirë për mësë këti opcioni. Gjithmonë, fikja një funksionit tjil, ekziston për mes këty në komandav, dhe mund të, të formula, në fakt, mund të bëjmë automatik ose mund ta bëjmë manual një proces të tillë. Në këtë rast pelon automatik, po ju vish ju tregova se çfarë forme mundi me vendos një proces të tillë manualisht ose jo manualisht në fakt. Okej, kjo është pjesa e fundit e leksionit, edhe ju falenderoj që keni qenë pjesë dhe keni përkrah këtë iniciativë, të vazhdimisht keni qenë pjesë këtyre videove. Shpresoj të ndani me secilin që ka nevojë të ngrit kapacitetet në përdorimin e programit si Excel ose programe të tjera ngjashme. Ne do të nuk ndalem me kaq, do fillojmë edhe me leksione të tjera që janë në përdorim më efektiv të kompjuterëve ose laptopëve të juaj, me qëllim që mi arrit edhe ato qëllimi që vetësi keni në përdorim më efektiv tyne. Ju falenderoj, miru pafshim dhe miru ndëgjofshim në leksione të tjera.